Juristi Romeo Karaj është përgjigjur presidenti të partisë Lirisë Ilir Meta, i cili po e sulmon atë prej disa ditësh. Karaj është personi që zbuloi aferën Qes Dia dhe paditi Meta në prokurori dhe sot ish presidenti rrezikon burgun, por Meta po e sulmon sa herë del nëpër studio të njëjtën gjë bëri dhe javën që shkoi, duke akuzuar se është dënuar për dhunë në familje. Kështu që në përgjigjet Metës, juristi Karaj ka shpërthyer në sulme dhe akuzat forta në adresë të presidentit të partisë Lirisë. Gjatë prononcimit për gazetën Sot, juristi Karaj zbërthen të fshehtat e sulmeve të Ilir Metës, ndërsa shpreh bindjen e plotë se SPAK nuk është më te pragu i dyshimit lidhur me transaksionet e shumta korruptuese të Metës, por sipas tij ka faktuar se ish-presidenti është një nga kokat e korrupsionit në Shqipëri. Së pari u deklaroi me përgjegjësi të plotë dhe përtej çmendurisë si me kronike se nuk ka marrë akoma njoftim për këtë dënim nga gjykata, pasi në dhjetor të vitit 1911 unë dhe babai im kemi qenë akoma te kallatet e gjyshit. Babai lindi në vitin 1934 dhe unë vet pothuaj 2 vjet përpara se të vinte Mesia Like. Kam lindur në vitin 1967, së dyti ligji shqiptar lidhur me përgjegjësinë penale nuk parashikon dënime për të çmendurit, prandaj e këshilloi të zgjedh midis termit të çmendur ose atij të dënuar penalisht. Së treti kam bindjen e plotë se struktura e SPAK-ut nuk duhet të jetë më vetëm tek pragu i dyshimit lidhur me transaksionet e shumta korruptuese të tij, por përtej çdo dyshimi se ai është një nga kokat e korrupsionit në Shqipëri. Së katërti kurr nuk kam parë dhe dëgjuar as edhe një fakt se SPAK-u po përdoret politikisht nga Rama për të eliminuar opozitën, përkundrazi po shoh qeveritarë qendror dhe lokal që po frekuentojnë pa pushim jo vetëm SPAK-un, por edhe GKKO-n. Së pesti Meta nuk ka nevojë të na bënte të besojmë se ai nuk ka pronat pa deklaruara, të gjë do ta tregoj hetimi pasuror ndaj tij. Ai duhet të na bindë për ligjshmërinë e çdo prone të tij dhe të njerëzve rreth tij, financimin e partisë së tij, lobimet e tij, ndërhyrjet estetike e të tjerë. Ai duhet trajtuar ligjërisht në kontekst të plot me bandën rreth tij, e cila është pasuruar duke punuar të gjithë në pushtet rreth tij, ndërkohë që Shqipëria zhbohej nga zullumet e tij. Së fundmi, nëse pretendimet e tij se SPAK-u nuk ka përgjetur asnjë akt të tij në kundërshtim me ligjin janë të vërteta, atëherë nuk ka asnjë arsye që të vazhdojë të çmendet apo të luajë rolin sikur po çmendet, por të gëzohet se shumë shpejt do të provohet pastërtia e figurës së tij dhe populli do ta njohë në fund se sa i kulluar është ai. Në përfundim, unë si i çmendur deklaroj që nuk kam asnjë përgjegjësi për personat që kanë vjedhur rreth tij dhe për më tepër për të përdorur për të goditur hirsinë e tij. Nga sa kuptoj hirësia e tij pas ka pranuar se persona rreth tij pas kanë bërë zullume pa dijenin e tij, duke e bërë për budallatë dhe tashmë duan t'i hedhin kusuret atij duke e bërë për të dytën herë budallat pikrisht atë, liderin e vërtet opozitës, deklaron juristi Karaj.